fshati ku një vit më parë shënoj një të vrarë për vjedhjet a shashit, rezulton e ndë një baze fuqishme për mbjelljen dhe shqitjen e drogës. Operacioni antidrogi koduar gryka ka quar në arestimin e njëmëdhjet personave në fjerë dhe malakaster dhe sekuestruar 323 kg kanabis ativa. Policia e fjerit ka njësur të etoj për i tre muajsh një grup të gjërë kriminal që kishte bazë në fshati Ninësht, Malakastrës në këtë zonë janë zbuluar gjasht bazat për gatitje drogës për shqitje me së cilave dhe shtpia një 82 vjeqari që është shpalur në kërkim policor. Burime thanë se policia ka arritur të zbuloj dhe kap këtë grup në përmjet përgjimeve telefonike mes personave të arestuar ka kultivues dhe trafikant. Këtat fundit e blinin drogën në Ninës e më pas e shpërndani në destinacionet të ndryshme. Fshati Ninë është njët për pozicionin e favorë shëmë malor që e bëndë vështirë zbulimin e parcelave me ashash. Një vit më parë, një heri u vranë mbrojtjet parcelave me ashash, kur tre persona tentuan të vidhën në drogën. Gjithse, në këto operacion policor, janë sekuestruar 323 kg ashash, 425 farat të kësajbime, një armë zjari dhe fishek. Dy persona janë shpalur në kërkim, dërsa tre, po procedojnë në gjëndjet lirë.